puna po vazhdon me ritëm të zakonshëm në këtë repart, edhe pse shumë punonjës të saj janë duke luftuar. Tani kemi 5 persona të zhvendosur që zunë pozitat të lëna bosh në kompani. Ata janë të gjithë specialistë të nivelit të lartë, thot shefi i kësaj ndërmarjeje. Para luftes, Maksim Kudryashov punoj në fabrikat të mëdha industriale në Mariupol. Sot, ai është rikthyer punës në Rivne. Më në fund kam përsëri ëndra normale. Para kësaj, për një muaj, në të gjitha ëndrat unë isha në arrati, thot zoti Kudryashov. Me gruan e tij Ludmila, vajzën 7-vjeçare Liza dhe lepurin që e mbajnë si kafshë shtëpiake, familja arriti të largohej, pasi kishte përjetuar për një muaj sulmet e forcave ruse në qytetin e lindjes Mariupol. Lepuri e ndihmoi shumë vajzën tonë, i vendosnim kufje në kokë që të mos dëgjonte shpërthimet. Ajo ulej dhe përqafonte lepurin, me muzikë në vesh, ajo u fsheh në një cep me lepurin të mbuluar nga një batanie. Pastaj u fshehëm në bodrum në të njëjtën mënyrë, rrëfen zonja Kudryashov. Lepuri i kaloi të gjitha postbloqet në krahët e pronarëve të tij, kur familja u largua nga Mariupoli, po në pjesën perëndimore të Ukrainës. Makina jonë ishte shënuar me shirita të bardhë, me një tabel të madhe që thoshte fëmi. Ishte e qartë se po mbaj një fëmi në krah, me gjitha të ata qëluan mbi mua, vazhdon rrëthimin e saj zonja Kudryashova. Maksim dhe Ludmila qëndruan në Mariupol për një muaj, sepse nëna e saj, që vuante nga një sëmundje rënd, kishte nevojë për kujdes të vazhdueshëm. Megjithatë, familja u detyrua të marrë vendimin e vështirë për t'u larguar, kur kuptoi se ushtria ruse po shkatronte lagjen e tyre shtëpi pas shtëpie. Njerëzit nuk kishin kohë të largoheshin nga ndërtesat. Disa duke qarë u hodhen nga kati i 9, i 8, i 7. Ne pam njerëz që hidheshin nga dritaret sepse banesat e tyre ishin në flak. Dhe ishte e pamundur t'i ndihmoje, thot zonja Kudryashova. Nëna Ludmila zvdish në Mariupol, pasi familja u largua dhe fëmijët e tyre varrosen atë në Obor. Pas arritjes në Rivne, një qytet relativisht i sigurt, kjo familje arritë të linte pas një pjesë të frikës së tyre. Një vit më parë, u interesova të mësoja pianon dhe një melodi që kam kompozuar quhet muzika e detit. Më pas i shtova një video të detit ton Azov, të filmuar buz detit. Kur filloi lufta dhe gjithçka u dogj, gjithçka u shkatrua. Kjo video për mua u bë si një lamë të mirë për qytetin. E shikoj ndonjëherë, duke kujtuar se si ishin gjërat, thot zoti Kudryashov.